Arabia Saudite. Arabia Saudite ra një vend në krahasim me vitin e kaluar, ku u rendit e nënta. US News e quan atë gjigandin e Lindjes së Mesme për shkak të masës së tij tokësore dhe vë në dukje rëndësinë e tij për muslimanët. Miliona muslimanë të devotshëm nga e gjithë bota marrin pjesë në një pelgrinazh në Mekë çdo vit. Korea e Jugut. Korea e Jugut u rendit e 10-ta në një vend më poshtë vitin e kaluar. US News vuri në dukje konfliktin e vazhdueshëm me Korenë e Veriut. Izraeli. Izraeli gjithashtu u rendit i teti vitin e kaluar, për shkak të madhësisë së tij relativisht të vogël, vendi ka luajtur një rol të madh në çështjet globale. Vendi ka një ekonomi të fortë, pika referimi me rëndësi për disa fe dhe marrëdhënie të tensionuara me shumë nga fqinjët e tij arabe, tha US News. Japonia. Japonia gjithashtu u rendit e shtata vitin e kaluar. US News e quan atë një nga kombet më të arsimuara dhe teknikisht më të avancuara në botë. Franca. Pozicioni i Francës është i pandryshuar në krahasim me vitin e kaluar. US News tha se është vështirë të mbivlerësohet ndikimi që Franca ka në botë si në të kaluarën, ashtu edhe sot. E vendosur në Evropën Perëndimore, Franca është një nga vendet më të vjetra në botë dhe shtrirja e saj shtrihet në të gjithë globin përmes shkencës, politikës, ekonomisë dhe ndoshta mbi të gjitha kulturës. Duke filluar nga mesjeta, Franca evoloi përmes mbretërisë, perandorisë dhe më në fund në një republikë. Ishte një nga kombet e para që mbrojti të drejtat e individit. Mbretëria e Bashkuar. Britania e Madhe u rendit gjithashtu e pesta vitin e kaluar. US News e quan atë një komb shumë të zhvilluar që ushtron ndikim të konsiderueshëm ndërkombëtar, ekonomik, politik, shkencor dhe kulturor. Ai gjithashtu vuri në dukje votën e vendit për t'u larguar nga Bashkimi Evropian dhe tha se kjo duke sjell ankth për rolin e vendit në skenën globale. Gjermania. Gjermania u rendit gjithashtu e katërta për vitin 2019. Gjermania, ai kombi më i populluar në Bashkimin Evropian, zotëron një nga ekonomitë më të mëdha në botë që ka parë dhe roli i saj në komunitetin ndërkombëtar të rritet në mënyrë të qëndrueshme, që nga ribashkimi, tha US News. Kina. Pozicioni i Kinës nuk ka ndryshuar që nga viti i kaluar. US News thotë se është shtëpia një prej qytetërimeve më të vjetra në botë dhe thotë se është më i populluari në botë dhe është një nga vendet më të mëdha në botë. Rusia. Rusia gjithashtu rendit e dyta për vitin e kaluar. Shkalla e Rusisë është e vështirë të imagjinohet, tha US News. Është vendi më i madh në botë për nga masa tokësore, gati dy herë më i madh se Kanadaja, kombi i dytë më i madh në botë dhe mbulon të gjithë Azinë Veriore dhe pjesën më të madhe të Evropës Lindore. Ai ndan kufi tokësor më shumë se një duzin vendesh dhe ndan kufi detar me Japoninë dhe Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara, SHBA ruan pozicionin e saj si vendi më i fuqishëm në botë. US News e quan atë fuqinë më dominuese ekonomike ushtarake në botë dhe vë në dukje se tani mbresa e saj kulturore shtrihet në të gjithë botën, falë prodhimit të filmave, TV-s dhe muzikës. Ai gjithashtu vuri në dukje se pozicionet e presidentit Donald Trump mbi imigracionin dhe tregtinë kanë ngritur pyetje në mbar botën, përfshirë nga aleatët më të afërt të vendit, në lidhje me kursin e ardhshëm të vendit në skenën globale. Tani, SHBA udhëhiqet nga Biden dhe ka kthyer kursin normale të shtetit më të fuqishëm në botë. Faleminderit që na ndoqët, like dhe subscribe për më shumë video si kjo.